Ndeshja më e fuqishme në teknikat Bakugan do të ndodh me Harubarun dhe Zakuron. Përveç tyre, do të dy luftoj Raichi që t'i japin fund kësaj historie, sepse bota rrezikohet shumë nga forcat të tjera planetare. Teknikat Bakugan, episod special, të dielën, ora 18:00, do t'i disponueshme vetëm në Alptunc. Na ndiqni!